Vajta ditën e parë, më tha nuk bën. Vajta ditën e dytë me një karakter tjetër, më tha nuk bën. Vajta ditën e tretë me karakter tjetër, më tha nuk bën. Vajta ditën e katërt me karakter tjetër, më tha nuk bën. Si s'bëj, bra 4 vjet shkollë, kam vetëm 10 ta kshu edhe 9 nota të mira kshu. Dhe s'bë kam kaq keq jam dhe duke ikur në shtëpi kshu në këto mendime dhe me ca mendime tjera që ç'a do bëj me jetën. Bra 4 vjet aty. Ta dia isha bër ku dëgjoj. Po jo, isha bër një agër kshu inxhinieri peshkimi dhe punoja në Sarandë, kthesha në qytetin tim. Ju futesha te marina aty, merja 800 lekë në muaj dhe mbaja familjen. Ço do bëj me jetën? Mora dhe familjen në qafje, tash edhe në Tiranë se do mbaroj, do bëjmë aktor, teatr kombëtar, kshu e gjëra televizion. Dhe duke ecur rrugës takoj Stefan Çapaliun, e kam pas profesor. Ç'a kem thot mua? I them kshu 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 si ka, kaq i paft jam unë, i them kot më keni vënë këto notat, kot më ke thënë që kam talente kshu. Pse mo ç'a kam ndodhur? Po kshu kshu i the 4 ditë, i thash rresht, po bë audicion te Portokallia dhe nuk më merr. Pse nuk shkon njëherë te Dyksleta? Ç'a është Dyksleta? Po shkoj ta provoj, të bëj një audicion. Po atë ditë vajta për audicion, fitova. Fiks mas 3 muaj që isha nga komedianët më të famshëm në Shqipëri për 3 muaj.